Vazhdimisht ja kujtoj fëmijëve të mi se nanën e kanë malësore. Se edhe ata janë gjakë shqiptarit. Fëmijëve unë u flas shqip, ja pësoj gjuhën e nanës. I sjellin malësi për çdo vjet, ta mësojnë kulturën e traditën e nanës, që edhe ata të pasardhënve tyne t'ja mbajnë. Unë që nga dita që votoj, votoj për shqiptarët e malëzi. Por nga pushteti i Nikës Gjeloshaj dhe furimi shqiptar që ka ardhë, votoj për Nikën. Kështu që u thras gjithë juve, shqiptarve të malit të zi, të votojmë së bashkut për herë të parë në mënyrë jetike që ekziston mundësia të kemi shqiptarët përfaqësuesit në parlament. Kështu që juftoj të rrëthoni numrin 15 dhe të votojmë për forumin shqiptarë.